Завтра у нас будет совсем чем-то. Очень важно, что это. Të birit e qmirit i qenjt, të lutemi, o Zotë Jezu Krishti që duke pushuar 3 dit në varë, ashtu i shejtnove varët e gjitha tyre që besojnë në ty, në mënyrë që nëse në shërbejnë për varim të trupit të zgjojnë në ne shpresën e të ngjallurit, bëj me mirësi tënde që shërptore e të pushojnë në faqën në këtë varë, deri që ti vetë të ngjallurit dhe jetë, të njallës e të shëndretësh, e në dritën e fiturës sate, tasho dritën e amshuar në qiel, ti që jetën e me të në shekuj të shekujve. Amen.
pashtroi, trupin ton të mirë, dhe do të ripërtrim dhe përngjësim të trupin të vetë të shkëllqyër. Pranda e tja përësisim vlajnë ton Zotit, që ta pranojnë e pacën e vetë, dhe në ditën e fundit të angjallë trupin. Për këtë vlajnë ton të lutëm Jesu Krishtin Zotit tonit, së li tha, unë janë gjallëja dhe jetëa, kush beson në mua dhe të ketë jetë edhe për qësë e vdes, dhe as kush që beson në mua nuk dhe të vdes për gjithë bërë. Dhe me gjithë pashkët, dhe që e ësat lutjen tërë. Dhe që dherë dhe lotë, dhe lasën e vdekur, shluaj edhe lotën tanë për të lutëmi. Dhe që zgjodhe në jetë sa të vdekur, jetëja edhe vlau tëmë se e mbit jetën e pasosër për të lutëmi. Dhe që cëndet të tënduar, i apremtove parisin për nojë në paris edhe vlau në tonë për të lutëmi. Dhe që vlau në tonë i lave me ujë në parësimit dhe shenove me barbë në shëndimit. Pranoja ndër shenjtër dhe ndër të sjedër e të tu për të lutëmi. Dhe që vlonë tonë e ushqeve me korpën e gjakën tonë, pranoja në trijesën e mbretni e satër për të lutëmi. Edhe ne që me dhëmbje pa qajnë vlonë tonë, në përtrimi në gushlimin e fejës edhe me shpresën e jetës e pasosër për të lutëmi. Ati ynë që jeni qienë, ushe i trofte e mbët, arë për e dhia jote, u banë për mesa jote, si në qjeva shtu në tokë, buhen tonë të përgjishme, në e jetësë, në e falë falë tona, si në alë një fajtore tonë, e mësë në e të bimë të mëllim, për në dhe në dhe e të qjeva. Je pja zëtë pushimin e pasosëm, e në gjitha të mërshme, pushot në tache. Kjoftë në duhe Jezu Krishti. Dashura familje Gjergjaj, të afrëm të tyre, meq dhe dashamia të pranishëm. Në gjithëm, dëshuaj edhe në emër të të ndanjelit, t'ju them dënë Franës e dënë Lorencit mirë se kanë ardhë dhe e falendrojmë Zotin për këtë dëshmi të mirë që japin, sepse t'jesh në momentet vështira, pra njerit është virtut shumë i madhë. Dhe të gjithë ju që sot bashkëndjeni me familjen Gjergjaj, Zotit ju a këthej me gëzime. Sot nërsa fëllutemi për shpirtin e Serembit, të cilin Zotin mosh të rej e thiri të gvetja, duhe me njësa fjallë të shpejnë ngushlimet sinqerta. Nuk ka ndoshta fjallë përshtatshme, sa do të jenë të përzgjedhur ato që mund të plotësojnë të zbrasti që sot në zemën e tyre ndjejnë si bashkëshortja sa mija, ashtë të nëna e Serembit, motrat e gjithë familja e ngusht, familja që e rëtë gjitha ta që e kanë pas për zëmëre dhe e kanë dashur Serembit. Pra, fjallët nuk mi aftojnë, sepse realiteti dhe jeta është ma fëqishme se fjallët. Por, vdekja nuk në shgënjen. Është si shtuajt e ftoft, por, besimin e rinxali është për ne ngushlim. E vdekja është pjesë e jetës, dhe si këtë mos e besonim rinxallin e Krishtit, atër në tëmë në edhët ishte dëshprimi marë dhe shgënjim. Por, jeta ka procesin e vetë dhe është vdekja pjesë e jetës. Por, nuk e shohim vetëm si një mbarim, si një përmbyllje e një ecje e mbitok. Dherit e këj moment, ka shumë gjëra mira, bukura, që shoqërojnë jetën e njeriut, dhe
përmes dhimbjes, vuajtjes, piklimit, shëshruara me ato ngjarje momentet mira, si që kanë shëshruar edhe jetën e sërëmbit, njeri u kalon në mshim pranit Zotit për tjetuar në mshim. Sërëmbi ishte njeri i dashur, i thjesht, i hareshëm, për është një dëshmi e mirë për gjithë ne, se bota e sot me ka nevoj shumë për miqësi të sinqerta, për dashuri të sinqerta të ndësjel. Mo ashtu si që në mësën nën Tereza, duhet nisemi në kërkim të njerëzve që janë të rritur për bukë e për miqësi. E Sërëmbi ishte nisur në këtë rrugë të kanë të njerëz dhe i dëmë të ata më zemër e në thjeshtësi të madhe. Ne si popull kem ditur të marmi fort rrethana shumë të vështira të jetës edhe në të kaluarën sepse jemi dëshmitar edhe ne të shumë vrasjeve të pafajshme të pafajshmeve që kanë ndodhë në popullin tonë. Në kanë përcjellë shumë kalvare të ndryshme, e dim se ka shumë njerëz që asestrat nuk përdihen dhe të afërmit e tyre me asë shumë piklim i kujtojnë, sepse nuk kanë asë një vend saktuar të shkojnë e t'inderojnë. Dhe jo vetëm kjo, në të vjetyte në kanë forcuar besimin Zotin, kultura e fesë se trashëguan popullin tonë, duke në ban njerës që tjetojnë plësh pres, njerës që duan jetën, që i kultivojnë parimet e bashkëpunimit, mbi gjitha ato ngjillore, e që gjithmonë i kanë dhënë kuptim të qenurit tonë. Prandaj, nuk duhet të qëndrojmë afër njani tjetrit vetëm në rast e piklimi, por të duam i ndihmojmë njani tjetrin në çdo rrethon jetë. Sërëmbi e deshti, venin e vetë, me gjithë shpirt. Sot po bëhat edhe fizikisht pjesë e kësaj toke, pjesë e pandashme, e gëzoft jetën e pastosur e pushoft në paqe. Zot ju losh nash. Losh nash, losh. Veje, po të lutim jo Zot me shërtorin të ndevdekur këtë mëshirë që të mos marë për pak veprave të veta vuajtjes, pasi ka dëshiruar të kryi vullnetin të në, por si kurse këto ka bashkuar feja vërtet me turmat e besimtarve, ashtë në qilë të shoqëra i mëshira jote me turmat e engjejve në për Krishtin Zotin tonë. Dhe të tjenë edhe dy fjallë rastit të cilat i ftoj të afrohen të mikrofoni e të dzojnë një për tyre profesor. Në Shabat. E ndëruar a familje Gjergjaj, të ndëruar pjesëmarrës të këtij tubimit mërmbërshëm, ju familjar të afërm, shok, miq dhe bashkëpunëtor të Sërëmbi Gjergjit, jemi tubuar sot këtu për t'ia dhënë lëmtëmirën e fundit djalit të vetëm të dy prindërve ti, të dashurët shtrejt, bashortit shëmbullor, prindit të urt dhe për herët buzqeshur, dhe edukatorit të rral, vllaut të dashur dhe sakrifikus për të mirën e përbashkët, mikut e bashkëpunëtorit të sinqert, e të respektuar e mbit gjitha njerëjut, me vlera dhe virtytet larta njerëzore, profesionale dhe adetare. Vlera këto, që aqë natyrshëm e stolisnin personalitetin e Sërëmbi Gjergjit, i cili pas një sëmundje të rënd, u ndan nga jeta me 10 vjetor të këti viti, 2022, duke na lënë për herë të pikluar, familjarët dhe të gjithë ne të afërm, miqë të Sërëmbit dhe të familjes së tij. Sërëmbi Gjergjit u lind me 30/3/1975 në fshatin Krusheve Vogël, nga babai Jaku dhe nëna Maria. Ai rrjedhën nga një familje me tradita të dëshmuara për parimtare, ardhëtare dhe lidhshme, e njohur dhe respektuar jo vetëm në lugun e Drinit,
e në komunën e Klinës, por në tërë Kosovën. Babai i Sërëmbit doktor Jak Gjergjaj ishte intelektuali i njohur dhe veprimtar aktiv dhe i palodhshëm në organizimin e rezistencës sonë të përbashkët kundër pushtuesit serb, edhe në kohrat më të vështira, dhe ka dhenë kontribut të madh në shërbim të kombit dhe të pavarësisë së Kosovës. Sërëmbi, edukatën e parë, dashurin për atë dheun dhe njerëzin përgjithësi i mori në rrethin familjar për të vazhduar më pas shkollimin dhe edukimin në institucionet arsimore. Shkollimin fillor dhe atë të mesëm e kreu në Klinë, si nxënës i dalluar i gjimnazit Luiç Burakuçi në Klinë, ishte pjesëmarrës aktiv dhe qëndron të shpeshherë në ballë të protestave të shumta paqësore që organizoheshin në atë kohë për lirimin e objekteve tona shkollore nga okupatori serb. Pas shkollimit të mesëm, Sërëmbi vazhdoi studimet dhe përfundoi fakultetin e gazetarisë në Prishtinë. Më vonë vazhdoi specializimin në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në vitin 2007 përfundoi studimet e magjistraturës në Selanik. Karrierën e tij në gazetari e filloi në vitin 1996, të cilën e ushtroi edhe gjatë luftës dhe shpeshherë ka raportuar nga vijat e frontit. Pas luftës, Sërëmbi ishte ndërgazetarët e parë të radio-televizionit Kosovës dhe me pasa i vazhdoj punën në gazetari në mediumet tjera kombëtare, si në KTV, dhe në vitin 2005 e të tje. Ai, gjatë punës e ti, krahas rezultateve të larta që i tregoj në punë, la një numër punimesh akademike, dhe librin e tij të njohur Lajmi në televizion, manual për media transmetuese. Nga viti 2005 vazhdoi punën si menaxher i zyrës për marrëdhënie me publikun në Post Telekomin e Kosovës. Sërëmbi yni dashur, krahas punës së rregullt dhe të suksesshme, ishte i angazhuar dhe shumë aktiv edhe në fusha të tjera të jetës. A i shquhej me guximin e ti intelektual dhe kishte gatishmëri të pranoj detyra dhe përgjegjësi të larta për të dhenë kontributin e vetë, jo vetëm për lirin edhe pavarësin e Kosovës, po edhe për shtetë ndërtimin e Kosovës tonë të dashur. Është njohur për të gjithë se Sërëm Gjergjaj kishte shpallur kandidaturën për president të Republikës Kosovës si kandidati pavarur. Sërëmbi jetoj shkurt, por të kujtohet me dhemje krenari për jetë mëth. A i la pas vetit bashkëshortën Samia, e djalin Drini, vajzën Dila, nënën dhe motrat Menipa e Mbesa. A i do të mbahet mend ashtu si që ishte gjatë gjithë jetës e ti, si fëmijë i sjellshëm dhe i edukuar, nxënës dhe student i shkëlqyeshëm, punëtor i palodhshëm, bashkëshort dhe prind shëmbullor, i dashur për familjen dhe për të gjithë. Ishte komunikativ dhe i shoqërueshëm, shok i vërtet dhe përherë i buzëqeshur, që reflekton të pozitivitet. Ai ishte i mbushur për plot vullnet për punë dhe për jetë. Sot, pëndahemi me dhembjet e madhe dhe piklim të thellë, në vetëm fizikisht nga Sërëmbi ju një dashur, por kujtimet dhe respektin për te do t'i ruajmë gjithmonë të freskëta në mendjet dhe zemrat tona. I lehti qoftë dhe i Kosovës që a shumë e deshi, por shoftë në paqe. Me një fjallë, rastit dhe të në drejtojt edhe një prej imbesave të ti. Lamë të mirë dhe la, oj vdekje, e pa me sheshme vdekje, pse ja morë nënës Mari të vetë me ndjarë? Pse
ja këpote shpirtin, nësë se ti sa mis. Se ja morë motrave të vetë me vëla, se ja morë daje nipave e mbesave e dajeve nipin. O zoti marë i gjithë pushteqë, se e shove sridë me syve dak. Se rembi ishte djallë që i dha delë frindeve, motrave, fare fisit dhe gjithë kombit. U bërë i balë svidave të jetës edhe luftës i ra për mësë. Por së mundja që nuk pati shërin e shtriju në shtratin e vdekjes. Ishte një djetori që e lësoj djelin, e ti vëla u shëndrove në klubin qëllor. Na ike o shpyr më i barë se drita, ta ratësit larg, shumë larg, ka zot më këse e shkur. Djela nuk të erdi vëla, ajo të falam të mirë, kur u njësën nga Amerika drejt lartësit qëllor. Shko, o vëla, shko, se të bret baba jak, e ti e duaj ati, se nënë Maris, Samis, motrave, nipave, e mbesave, që atë shumë i deshte, ja u lash trinin, nipin të në babë. E ne, po ndoshloami, ta gjithë këtë populli, që me lotë ndeshësy, kanar, të thonë lamë të mirë, o shpirti motrave, me ku ardehu i tokës mënë që të luan në gjirën e vetë, me matë e pashuar motrat, Rita, Johana, Krenaria, Prandela dhe Kristina. Jepi o Zotë pushimin e pasosur, për shumë në paqë. Të njiftaja. Oh,
Do të lusim së bashku edhe një urat e që këto latë e këtë dhimbje Zoti t'ua shpërblej me ngushëllim e forcë. Ati ynë që jenë në qiell, u shëtërroft emrit, ardhë mbretëria jote, ballë ndesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Duke tonë të përditshme, na jepë sot, na i falë vajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bimë në tundim, por na lira nga i keqi. Amen. Jepja Zotë pushimin e pasosëm, ku shoftë në paqe. Dhe zre motra, të gjithë jo këtu të pranishëm, ju njoftoj në emën të familjes, se me njerë pas vurimit, dhe të shtohet drejka për gjithë ju që keni mundësi të këtheheni të restoranti Phoenix. Dërsa e pamja, dhe të vazhdoj edhe nesër, prej orës 9 deri në orën 3 pas dite. Nesër do tjetë edhe mesha e dritës që do të këmtohet në kishën e Klinës në orën 5 në mbrëmje. Dua të shprej falënderim për të gjithë ata njerëz që i kanë shoqëruar gjatë këtyre ditëve familjen Xhexhaj, si ata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si të gjithë juve këtu në Kosovë e që ju keni gjetë afër, por edhe të gjithë juve që keni marrë pjesë në këtë ceremoni, Zoti t'ua kthej me të mira në jetën e juaj e me bekime. Tani, pjesëtarët familjes do të presin ngushëllime në dalje prej vorreve këtu në Krushev dhe do të mund shprehni ngushëllimet ndërsa punëtorët do të vazhdojnë punën këtu tek vorri. Ju, familje Xhexhaj, Zoti ju lësh tash. Hajde mund të më falë për këtë. Hajde nëse. Hajde në fotografi. Ну, так, как бы, по-моему,
Ну, что, вот это,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sehr leichter, wo man nicht heute nur Wasser hat. Und bei mir muss ich extra mit einem Superfunk. Warte, ich höre gut ein Zeit. I appreciate it a lot. A lot. When I say a lot, I love it. Thank you.
Thank you.